rrëfimet nga Shën Agustini. Kupa qiellore, figurë e shkrimit shenjtë. Nëse nuk ishe ti, Zoti ynë, kush e vendosi si për nesh atë kupë qiellore autoritare që është shkrimi yt hyjnor? Shkrimi yt hyjnor është edhe më i lartë në autoritetin e ti që kur kanë gjetur vdekje në tokë të vdekshmit që e kanë përdorur atë shkrim. Ti e di, Perëndi, ti e di si i veshë njerëzit me lëkur, kur mëkati i bëri ata të vdekshëm, kështu shtrive një lëkur, kështu shtrive si lëkur kupën qiellore të librit tënd, fjalët e tua gjithmonë të lidhura me styre, të cilat me ndihmën e shërbëtorëve të vdekshëm i ke varur si për nesh. Vet vdekja e tyre e përforcoi themelin e autoritetit që gëzojnë fjalët e tua, që ata i bën të njohura, hyjnore mbi çdo gjë tjetër, ndërkohë që derisa jetuan këtu, nuk ishte aq hyjnore. Nuk e kishe shtrirë ende kupën e qiellit si një lëkurë dhe famën e vdekjes së tyre nuk e kishe përhapur ende gjithandej. Na lër Perëndi të shikojmë qiejt, punën e gishtave të tu, ti që syt na i ke mbuluar me mjegull dhe do t'i kthjellosh. Atje është dëshmia jote që i bën të ditura mendjet fëmijërore, qoftë plot lavdia jote në belbëzimin e foshnjave dhe të fëmijëve. Nuk është e mundur të gjenden libra të tjerë si ky që ta godasin kaq mirë mendje madhësinë, për të zhdukur aq mirë kundështarin dhe mbrojtësin, mbrojtësin e mëkateve të veta që i kundërvihet pajtimit me ty. Unë nuk njoh, Zoti im, nuk njoh fjalë të tjera të kulluara arë, aqsa të më bindin për këtë rrëfim, të më bëjnë të përkul qafën nga pesha e zgjedhjes tënde dhe të më ftojnë për shërbimin e mirënjohjes. Bëj këto që unë t'i kuptoj, Ati mirë, jepja dikujt që banon poshtë qiellit të tyre, sepse është mirë për atë që banon këtu poshtë, ku ti i ke mbërthyer ashtu siç jam të palëvizshme. Ujrat e kupës qiellore, simbol i ëngjëve. Ujrat të tjerë ndodhen si për kësaj kupe qiellore. Ato janë të pavdekshme, besoj, dhe të mbrojtura nga korrupsioni i tokës. Le ta lëvdojnë emrin tënd, le të lëvdojnë turmat mbi qiellore të ëngjëve të tu, të cilët nuk duhet i ngrejnë syt nga ajo kupë qiellore, dhe ta lexojnë për të njohur fjalën tënde. Ata e shikojnë gjithmonë fytyrën tënde dhe aty lexojnë, pa pasur nevojë të rrezikojnë në kohë, dëshirën e vullnetit tënd të përjetshëm. Ata lexojnë, zgjedhin, përhapin, lexojnë gjithmonë dhe ajo që lexojnë nuk mbaron kurrë. Zgjedhja dhe përhapja janë në vetë veprimin për të lexuar pandryshueshmërinë e vendimeve të tua për ta. Kodi i tyre nuk mbyllet, libri i tyre nuk paloset. Ky libër për ta je ti. Madje je i tillë në përjetësi, sepse vendi i tyre në rendin tënd është përmbi këtë kupë qiellore që e ke mbërthyer lart në krahasim me gjendjen e palëvizshme të popujve të mposhtëm. Që këta t'i ngrejnë sytë dhe të dallojnë dëshamirësinë tënde, e cila flet në kohë për ty krijuesin e kohës. Perëndi, dëshamirësia jote është në qiej dhe e vërteta jote prekret. Rret kalojnë, por qielli ngelet. Kalojnë nga kjo jetë në një tjetër, profetët e fjalësate, por shkrimi yt shtrihet mbi popujt deri në fund kohëve. Edhe qielli dhe toka do të kalojnë, ndërsa fjalët e tua nuk do të kalojnë. Do të paloset lëkura dhe do të përkulet bari, si për të cilit ishte shtrir me shkëlqimin e ti, ndërsa fjala jote do të vazhdoj në përjetësi. Po kështu, e gjitha jona shfaqet në enigmën e reve dhe në pasqyrën e qiellit, dhe jo si është, sepse edhe ne, me gjithë se të dashur për birin tënd, ende nuk shihet se çfarë do të jemi. Ai na vështroi përmes dritareve të trupit, ledhatimi tina ndezi flak, dhe filluam të vraponim pas parfumit të saj, pas parfumit të ti. Kur të shfaqet, ne do të jemi të ngjashëm me të, me qënë se do të shikojmë se si është, do të nëndalë, të shojmë si qështë, Perëndi, të shikojmë ashtu si që nuk mundemi tani.
Toka shterp dhe frutet e saj, simbolet e besimtarve dhe veprave të tyre. Shpirtrat që kanë etje për ty dhe që të shfaqen të dalueshëm për qëllimin e tyre, nga masa e detit ti i lag nga një burim i ëmbël dhe i fshehtë, që dhe toka të jap frutin e saj. Ajo i jep frutin nën komandën e Zotit të saj dhe Perëndi, shpirti mbin dhe bën të rriten me dashamirësi dhurata sipas llojit të tij, duke dashur shoku shokun dhe duke ndihmuar në vështirësitë e lëndës, si dhe e ruan në vetvete farën e ngjashmërisë. Simpatia që na bën të shkojmë për ndihmë, mjerimi të tjerëve dhe të ndërhyjmë me vetëndimin që do të donim të na jepej, si kur të ndodheshim në të njëjtën gjendje, lind nga qenia jone pasigurt. Nuk është vetëm mbirja e thjesht e barit, por kupa e ngjeshur e qiellit, e madhe dhe e fuqishme, si ajo e një peme frutore, e ngarkuar me të mirën, gati për t'i dhënë strehë atij që vuan nga padrejtësia e dorës së pushtetit, për t'i dhënë hije e mbrojtje, si dhe mbështetjen e një gjykimi të drejtë. Shtarët e kupës qellore dhe hiret e shpirtit shenjtë. Zoti im, kështu si që buzëqesh dhe lulëzon ajo që ti bën dhe dhuron, unë të lutem ty. Mbije nga toka të vërtetën dhe drejtësia të shfaqet nga qielli. Le të jenë pishtar në kupën qellore, le të ndajmë me të uriturin bukën tonë dhe le të aftojmë në shtëpinë tonë ndacakun pa shtëpi. Le ta veshim njeriu në zhveshur dhe të mos i përçojmë njerëzit e shtëpisë sonë, të farës sonë. Le të jenë këto frutat që lindin në tokë, me qëllim që ti të shikosh që janë të mirë e të vërshoj drita jone shkurtër. Sikur nga këto frutat të tokës të kishim arritur fjalën e lartë të jetës, vetëm me kënaqësitë e soditjes, ne atëherë do të kishim mundësi të shkëlqenim si pishtar të botës, të mbërthyer në kupën qiellore të shkrimit tënd. Atje ti i diskuton me ne dhe mësojmë të dalojmë midis të kuptueshmes e të ndjeshmes, si midis ditës dhe natës ose midis shpirtrave, nëse i kushtohen botës së kuptueshme apo asaj të ndjeshme. Kjo me qëllim që ti të mos dish më i vetëm të ndash dritën nga errësira në fshehtësinë e gjykimit tënd, ashtu si para se të ekzistonte kupa qiellore, por të dinë dhe krijesat shpirtërore të vendosura në rangjet e tyre të dallueshme nga ajo e vetë kupës qiellore. Pasi të jetë shfaqur hirësia jote, le të shkëlqejnë si për tokës dhe le të shërbejnë për të dalluar ditën dhe natën, si dhe për të shënuar kohën, sepse gjërat e vjetra kaluan. Ja ku lindin prej tyre të reja, shpëtimi ynë është më afër se sa kur dham pëlqimin për besimin, nata është e vonë, dita e afërt, dhe ti bekone kur orëzon vitin tënd duke dërguar punëtorët të korrin atë që të tjerët e kanë mbjellë, por edhe duke dërguar të mbjellin atë që do të korret në fund. Ti përmbush kështu dëshirën dhe bekon vitin e njeriu të drejt, ti që je gjithmonë po ai, në vitet e tua të pashmangshëm përgatit hambarin e viteve të humbura, ti që shpërndan mbi tokë dhuratat qiellore dhe ja jep secilit në kohën e vet me dekretin qiellor. Disa kanë si dhurat nga shpirti shenjtë gjuhën e diturisë, si një pishtar madhështor të caktuar, për ata që dritës së një të vërtetë të qartë i gëzohen si zbardhëllimi të mëngjesit, të tjerët, sipas të njëjtit shpirt të shenjtë, marrin gjuhën e njohjes, gati si një pishtar më të vogël, të tjerët marrin besimin, disa fuqinë për të shëruar, disa fuqinë e mrekullive, disa profecinë, disa gjykimin e shpirtrave, disa gjuhë të ndryshme, të gjitha dhurata që janë si yjet. Në të vërtetë, ato janë veprime të një shpirti të vetëm e të njëjtë, që i jep secilit të tijën si pas vendimit vet dhe në mënyrë që me to shkëlqimi i këtyre yjeve të shfaqë dobishmërin. Por gjuha e shkencës, duke përfshirë të gjitha simbolet e shenjta, të cilat, ashtu si hëna, kanë fazat e tyre të përkohshme, dhuratat të tjera të përmendura e të kujtuara këtu të ngjashme me yjet, këto pra aq sa ndryshojnë nga thjeshtësia e diturisë, me të cilën buzëqesh ajo ditë që po vjen,
aq na paraprin në natën tonë. Ato janë dhurata për të cilat kanë nevojë ata që përmend dhe shërbëtori yt shumë i vëmendshëm, jo si njerëzve shpirtëror, por si trupor. Ai, i cili me të përsosurit flet me dituri, por të mos e mendoj të shkret natën e ti, njeriu kafsh i cili është e Krishti si në fëmijëri, si një fosh një gjiri, për deri sa nuk ka fuqi për të ngrënë ushqim të fortë dhe për të mbërthyer syt pas diellit, let kënaqet me dritën e hënës dhe të yjeve. Për këtë ti, Zoti ynë, vazhdon të diskutosh me ne, me gjithë diturinë, në librin tënd, në këtë kupën tënde qiellore, me qëllim që të dallojmë çdo gjë në mrekullinë e soditjes, dhe pse ende të shprehur në shenja, në kohë, në dritë dhe në vite. Njerëzit trupor dhe njerëzit shpirtëror. Më parë launi, ktheuni të pastër, hiqni nga shpirti dhe largoni nga sytë e mia atë që është e keqe, që toka të duket të thatë. Mësoni të bëni të mira, jepini të drejtë jetimit, mbroni vejushën, që toka të bëjë të mbi i bari për kullot dhe pemët frutore. Ejani pra dhe letë bisedojmë, thot Zoti, sepse kaca pishtarë në kupën qjellore që ndriçojnë bitok. I pasuri, pyeste, mësuesin e mirë se çfarë duhet bënte për të pasur jetën e amshueshme. Ti thot mësuesi i mirë sa i besonte se nuk ishte tjetër veç se njeri i mirë, por është i mirë sepse është Zoti që ti thot. Nëse do që të arrija të jetë, të zbatoj porosit, të heq nga vetja hidhësine, dëshaligësis dhe të padrejtsis, të mos vras, të mos e shkel kurorën, të mos vjedh, të mos dal dëshmitari rem, me qëllim që të shfaqet toka e thatë dhe të bëjë të lulëzoj respekti për babain dhe për nënën, si dhe dashuria për shokun. I kam bërë gjitha këto, përgjigjet i pasuri. Po atëherë, përse ka aq shumë ferra në qoftë se toka është në gjendje të bëj fruta? Shko, shkul shkuret e dendura të kurnacërisë, shit atë që zotëron dhe mbushi hambardhëtu. Duke u dhënë të varfërve, atëherë do të kesh një thesar në qiell. Dëgjoje Perëndin nëse do që të jesh i përsosur. Duke u bashkuar me ata që dëgjojnë në fjalën e diturisë, ai e di se çfarë i caktohet ditës dhe çfarë i caktohet natës. Atëherë edhe ti do ta dish se edhe për ty do të ndizen pishtarët në kupën e qiellit. Kjo nuk do të ndodhë nëse nuk do ta kesh lënë zemrën tënde atje sipër. Nuk do të ndodhë nëse nuk do ta kesh lënë atje lart thesarin tënd, ashtu siç e dëgjove nga mësuesi i mirë. Trishtimi ul mbi tokën shterp dhe ferrat e mbytën fjalën, ndërsa ju racë zgjedhur dobësia e botës që lini çdo gjë për të ndjekur Perëndin, shkojini pas dhe shkatroni gjithçka që është e fortë. Shkoni pas atij me këmbë shumë të bukura dhe shkëlqeni në kupën e qiellit, që qiejt të tregojnë lavdinë e tij, duke treguar dritën e atyre që janë të përsosur. Por jo ende si ëngjit nga errësira e foshnjërisë, por që nuk shpreson më. Shkëlqeni mbi të gjithë tokën dhe nga dita e bardhë me diell të vëshoj ditën fjala e diturisë, nata e ndritshme me hënë t'i njoftoj natës fjalën e njohjes. Hëna dhe yjet ndriçojnë natën, po nata nuk i mbulon dot, sepse ata ndriçojnë në mënyrën e tyre. Ja, gati sikur Zoti të kishte thënë, le të jenë pishtarët në kupën qiellore. Pa pritur, doli nga qielli një shungullim, si një erë që fryn me tërbim, dhe u dukën disa gjuza si flakë të cilat u ndan dhe u vendosën si për çdo njërit prej tyre. U bën pishtarët në kupën qiellore, ruajtës të fjalës që është jetë, zjarre ynore, zjarre madhështore, vraponi në përgjithë hapësirën, sepse ju jeni feneri i tokës dhe nuk qëndroni të fshehur. Është e ngritur në lavdi ajo që keni ndjekur dhe ju ka ngritur juve në lavdi. Vraponi dhe bëni që kjo të njihet mes gjithë njerëzve. Le të mbarset edhe deti, le të lindë frutat tuaj. Ujrat le t'i nxjerrin zvarranikët me shpirt të gjallë, duke ndarë të çmuarën nga e poshtra. Ju jeni bërgoja e Zotit i cili flet kështu. Ujrat të nxjerrin, jo shpirtin e gjallë, të cilin do të jetë toka që do ta lindë, por zvarranikët me shpirt të gjallë dhe zogj që të fluturojnë mbi tokë. Do të gumzhin simbolet e tua të shenjta mes duarve të shenjtorëve të tu, për dalgët e mëdha të tundimeve të kësaj bote,
për të përpirë njerëzit në emrin tënd, në pagëzimin tënd. Ndërkohë ndodhen mrekulli të mëdha si balenat dhe dëgjoj zëri lajmëtarve të tu që fluturonin mbi tokë, ngjitur me kupën qiellore të librit tënd. Kjo kupë qiellore, autoritare, që vendosën si për vetvetes me qëllim që nga do të shkonin, të qëndronin për mbi fluturimet e tyre, kështu pra nuk ka fjalë as ligjërat në të cilën të mos kuptohet zëri tyre, sepse me ta përhapet tingulli në për gjithë tokën, fjalët vrapojnë deri te kufijtë e botës, sepse ti Perëndi, bekimi yt i ka shumë tishuar. Ndoqët rrëfimet nga Shën Agustini.